Okej, ka dale. Ose ka zëm në çfarë plani që keni bo, ose kitve ju kallzoj që ka që të punë. Po do ju krejmë. Jo, po hajde kallzëm. Po do zhy. Ja, hajde Okej. mene, hajde mene, hajde mene. Lere, hajde mene. Po zhy, po të duhet. Jo, se jam keq për përlyshin se në halë. Je për kontent. E, se jemi bërë punë dhe më pastruar korridorin, ata karrige që ishin për aty. Po, më, po, më direkt. Po të kemi mos u bëj kështu. Po ç'u po zonë, ç'u kupton ti me këtë këtu e le? Si jeni normal, ju jeni. Ta kam thënë, me këtë normal, s'me kishin fut këtu. Çka thënë se jam E që i bjen kjo, i bjen që s'jam normal, jo na? Pse duket se je normal? Po, po, po qan për, po, që për që po qan? Ha? Si për që po qan? Nuk po qaj, s'kam qajt, po më dhimet. Se është një person. Ngom që më ma kall dikush tjetër, mu nuk më intereson. Momentin që unë e bëj, i bjen që s'jam e kujdesshme dhe mu ndërgjegja jam më mbret. Ka po, apo kupton? Të vret ndërgjegja që e prishe. Po, pse unë e prisha? Se jam e rritur, i kam 25 vjet, du të me kon du të me kon e vedishme, du të me kon e kujdesshme, s'jam e kujdesshme. Ah, kjo është problem shumë i madh. Për që ta po mërzit nëse jo, një si këse pa këto, me këto pa këto s'mani. Qa e rrituri ti plus unë barët në vend. Ka aty. Sa që kini shti në zetat. Ka aty. Ka aty.